Tre segmente rrugore në njësinë administrative Bërdicë do t'i nënshtrojnë rikonstruksionit. Bëhet fjalë për rrugët malësore të Mullinit në fshatin Trush, për 900 metrash, e cila është në tenderim. Gjergjakini në Bërdicë të sipërme, për 700 metra, dhe rruga Palokaj në Bërdicë të madhe, për 500 metra. Këto bëhen të ditura nga administratori i kësaj njësie, Aleksandër Pashuku. Në infrastrukturën rrugore janë të planifikuar në projekt buxhetin e bashkisë SHKODER dhe dy segmente rrugore përveç rrugës malësore të Mullinit, e cila është në proces tenderimi, janë edhe rruga Gjergjakinëve në fshatin Bërdicë e Cilën dhe rruga Palogën në Bërdicë të Madhe, të cilat janë investime të parashikuar nga buxheti i bashkisë së shkurtër. Gjithashtu do të ndërhyet në pastrimin e 16 km kanale kulluese, të dyta dhe të treta në zonën e Trushit. Sa po kemi filluar punë në njësinë administrative Bërdicë, janë rrëth 16 km kanale të treta të cilat janë për të pastruar dhe 4 km kanale të dyta. Aktualisht puna është përqendruar në zonat ku kanë qenë më të përmendur në fshatin Trush, ose të rruga Dajgjët dhe në vazhdim. Aty përfitojnë rrëth 500 sa hektar tokë të vëhonë kur të kryet ky proces i pastrimit të kanalëve, janë rreth 50 banesa të cilë në përmjetet e fundit kanë patur prezent në roborët e shpiju. Në ikonë pasaj edhe në kulturët bisurë dhe në kurëzën pastrimi i të në tonë, të toka kur është kulluar jetë me shumë rendiment dhe kulturët bisurë të cilët dhe në fermerët i planifikojnë të paktin të imelen dhe kjenë me të sigur dhe në procesin e punës në bisurë. Ndërhyrjet në infrastrukturë janë prioritare në këtë njësi. Pastrimi kanaleve kulluese në Trush është mjaft e nevojshme, pasi kjo zonë është më riskuara në këtë njësi nga përmbytjet.